Me të rinë dhe të rjetë e qytetit të Shkodrës, ato që me drejtë cilësohen si pjesa me vitale shoqërisë, e zhvillë takimin e ditë të radhës, kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë Shkodër Gjemal Bushati, pjesëmarrja masive juaja në këtë takim, është mesazhi dhe garancia fitore son, tha kandidati Bushati, i cili kërkoi atyre të punojnë fort së bashku pas 6 marsit, për t'ia ndryshuar faqen Shkodrës. Ai u kërkoi të rinjve të zgjedhin ndërtojnë të ardhmen në vendlindje, pasi ka një vizion të ri për qytetin. Kjo pjesëmarrje, kjo rini, këto fytyrat e bukura të qytetit tim, do t'jene ardhmja e Shkodrës. Me frëmzojnë, me bajnë shumë të përgjeshëm, do t'punoj fort, me ju dhe për ju. Unë do t'kërkoj nga gjithsecili nga ju, të rrim këtu, në Shkodrën tonë, me programet të ndryshme, të punësimit, me programet iniciuara nga bashkia, me programet në bashkëpunim me biznesin, të mënojmë për një vizion të ri për Shkodrën. Zoti na ka falë Shkodrën ma të bukërën, bashk të nërtojmë për ju dhe për brezët e arshëm. Unë kam një projekt për rinin, për Shkodrën, mënoj me këtë rinit mrekullueshme që i kam sante këtu, të apasionojmë në të mirë të Shkodrës, në të mirë qytetarëve të Shkodrës dhe në të mirë të juj. Nuk do të mungojnë asnjëherë fryma e bashkëpunimit e bashkisë me universitetin, ne si bashki, do të krijojmë kushte maksimale për shkollat e qytetit, për kopshtet dhe qerdhet e qytetit, t'ju ofrojmë standarde sa më të mira. Vizioni im për shkollat, mbroje me një standard të përbashkët për gjitha shkollat, të rrisim standardin e ndriçimit të shkollave, do të punojmë fort për këndet sportive, do të kërkojmë nga universiteti praktikat mësimore të degëve të ndryshme t'ju ofrojmë bashkisë Shkodër, të rrisim numrin e studentave në Universitetin e Shkodrës. Do të ishte shumë e mirë. Kushdo që zgjidh Shkodrën për çelë një biznes të ri, një nga politikat e forta që Bushati si kryebashkiak i ardhshëm premton është lehtësimi nga taksat. Është karta studentore që është e domosdoshme për rininë dhe studentat. Atëherë, aktualisht nuk ka një kartë funksionale Universitetit të Shkodrës, besoj që tonë kanë të nevojshme, që minimalisht paktën bëhet një bashkëpunim edhe me që kanë muzeet e gjonat e Shkodrës, që edhe studentat njihen me qytetin e tyre. Një person që realisht e njeh qytetin e Shkodrës, sa e din të mirë që ka, nuk besoj që ikë dhe largohet. Një shqetësimet personale janë rrugët e biçikletave. Nuk mund të jetë rrugë biçikletash sepse është vizu rruga dhe është biçikletash edhe vjen makina, merë gjobin e shkanë punë vetë dhe blokohet e rruga. Mas 6 marsit dhe mrapa, një nër pikat kryesore do tjetë rruga e veçantë për bicikletet. Do të punojmë fort që të sistemojmë trafikun. Do të hartojmë atë projekt ligjor dhe do të bëj atë propozim në këshillin e bashkiak që të ketë kartën e studentit, që studentat përfitojnë. Është në projektin tim që bizneset e reja, që investojnë për herë të parë Shkodër, të ti propozosh në këshillin e bashkiak lirimin nga gjitha taksat, të stimulojmë këta njerëz për një periudhë 2-3-4, si të bie dakord. Rinia Shkodrës i dha mbështetjen e plot kandidatit demokrat Gjemal Bushati, duke i garantuar fitoren e 6 mars.